Ja gëzuar po. Ja mirë se na erdhe. Ja mirë se erdhe. Gëzuar. Gëzuar. Ja gëzuar se. Ja gëzuar. Se do ngela vetëm nisa për Vlorë ato. Oh. Arro. Po hajde, po ti hajde me ne këtu. Jo, ja këtu komshie më keni, për çdo gjë të keni nevojë. Unë jam në fier, ti ngela atje, po hajde, skeç bë. Hajde. Ja ku jam këtu me luftëtar apo luftar, si e ke më mën? Luftë ndash luftar, ndash luftëtar, ndash lefter, unë jam. Luftar pa jam. Atere lefter, luftar, laftir, peja, paja, jo, artisti popullit. Pa dhe se një gjagjaj babajtim, jo. Një gjagjaj babajtim, thoshte zyluftar fare, gjanëm. A e kishte se zyluft, thonë gjithë, jo, ishe zyluft, apo si? Po këto një 50 vjetë në ekranu, kështu e kam luftar paja. Luftar paja. Po kje dhe këtë tjetër, në artisti popullit. O luftar, po si e me shëndetit? Ore, me që më pjëtë e për shëndetit, jam mo shëren lëkur të vjetër. O, hajtë azilin. Hajtë azilin. Ate, ate, fjallë kryqë, fjallë kryqë. Si arrite të zije vëndin e parë në estradën profesioniste të fjerit? Edhe... Vëndin e parë dhe të pa diskutu shumë, në më thë. Shiko, Kosta, është bërë zakon me ne artistat që fjallën e parë që në thonë intervjusustit, thonë, kur e ke filluar, që ke bërë, kush të ka pritur, kush ka bërë. Ta shti, është muhabeti këtu që neve i kemi thënë edhe stërthënë ato që se si e kemi nisur. Stagion për të nisur. Me gjitha të e rëndësishme për mua është... Po, më falë. Digital nuk e ka thënë të luftar, më shumë kuptoj, që më rëzit? A, bravo, të se ka thënë... E ka thënë digital. Digital, me ke thënë. Rovsh digital kënë aftove, rovsh digital kënë akëzove, rovsh kënë andorove. E, në digital, me ke thënë. Me ke thënë. E, se të vjetë, që ke thënë digital? Me gjitha të unë, jo se kam unë vëndin e parë dhe të tjerë të vinë pas me... Shiko se ka pasur edhe më përpara me atje në... Pashti, mos të bëjmë më shumë modeste sa jemi, se këto, dhe më dhëmë, kur a i që i ka, këto me një dhe i ka, mos u bëjt e ti shumë modeste. Me gjitha të, me gjitha të... Me prandaj të kemi këtu. Një fjallë e vjetër e popullit thot që trimi mirë me shokë shumë. Ba, jo shokët këj, mi a e thot, arqilije. Shokët e mi, që në moshë të re, kanë qenë, unë kam gjetur të madhin në Storë Pogaqe, që fatkejsia ti është që në kohën që doli ai në pension, filloi televizioni. A nuk ka filmim? Po, dhe ai ishte një aktor brillant, unë pa frikë do të krahasoja me Tano Banushin. A, edhe një dorë vërgjilje për ta. Por... Ky, më falë, po bashkëpunimi, ky binomi i përhershëm i estradës firit, Pëllum Kulla, Luftar Paja, sa ka ndikuar? Pëllum Kulla është ikona e humorit shqiptar. Nuk diskutoj. Por duhet them edhe këtë që Pëllum Kulla gjeti dhe shtratin në estradën e firit, dhe të dyja këto komponent u njitën kaq shumë sa shumë e vështirë i shqiti vetëm viti 1990. Sepse dija dhe kultura e Pëllumbit u aplikua kaq bukur tek ne, por dhe shkallësia, zgjuarësia e trupës arriti ta kuptoi Pëllumbin. Dhe krijuam një dyshje të bukur që ju jeni dëshmimtar të asaj kohë që na kanë vlerësuar spektatori gjithandej. Luftar, cili është ai rol që ti mban në mend më së shumti? Unë e di që është vështirë të ndahen, por që nëse do... Erdhe nga Vlorë ti? Erdha. A, me, në vërë. Sa për më bërrita. Të cilin, letë themi, do të arri përsërisje prapë? Unë nuk do them gjë
më shumë se që kanë thënë të tjerë, se që kanë thënë i madhi Kadri Roshi apo Violeta Manushi. Të gjithë rolet janë si puna e fëmijëve. Prindi nëse pa rolin, i do të gjithë fëmijë. Rolin më të mirë ti ke gazin, në më dhamë, si për kështu, si prodhim. Si prodhim, ke gazin. Po sepse gazin. Si prodhim, më faleminderit. Gazi e mori atë drejtim, po unë edhe dy fëmijët e tjerë, po kanë kaluar në profile tjera, i kam të shkatë, i kam me plastik të shkëllqyrë, por... E, po, kështu është, s'ke që bërës. Gazi... I dha gaz. I dha gaz. Ne kemi gjetur një, si shtash, një trup të mrekullueshme, edhe ne i thoshim vetes tonë, jemi 5 vlezër dhe një motër, jashtë. Sepse, them 5 vlezër, Fuat Boqi... Ishte Fuat Boqi. Fuat Boqi ishte individ më vete. Hasan Bregu, individ më vete. Archileja, më vete. Toti Lupi më vete. Sotiri më vete. Sotiri më vete. Vasi Vasua më vete. Edhe... Fatmir Gjelini më vete. Kishim Gjulin... Gjulieta Kudha, që në lithë. Kishim Gjulin... E vetëmja motër që kishim. Me një femën kishim të metur. Po nese ne kishim vinin edhe të tjera aty, po ajo s'ke kati. Ne, gjatë punës tonë, kemi patur një shoqëri të mirë, sepse e këtë bësh punë të mirë në artë, duhet kesh dhe shoqëri të mirë. Ne kjo s'ta ka munguar. Unë do të tregoj një aspekt. Në ndodhë një herë, vinim nga Pogradeci. Kishim qenë në një turne dhe Archileja bën një shaka, pra kohën ishte tepruar. Delë vete atje tek vagoni i trenit dhe i thot ati fonis atje. Vinire, vinire, në vagonin filan ka humbur një fëmi 4 vjeç i quetur Luftar Paja. Ne pjesa tjetër që ishim në vagon tjetër, u çuditëm, çfarë është kjo këtu? Edhe në këto sipër, na vjen puna, na gjen Pllumi. Pllumi vinte nga Tirana. U bashkuam në Rogozhin, po nuk e dinim njëri tjetrin. Vinte nga Tirana, kur thot, ore, këtu që keni? Po Archilene ka kapur policia, tha, dhe s'pleqon, se... E kanë arrestuar ata sepse jetallur me deputetin, se unë isha deputet ato. O, ishe deputet ato. E, po mirë, shkoj unë atje, ju hapë syri këtia, edhe thakë, bo, qa do thotë kytë ashtë? I thashë unë policit, qa keni me këte? Thakë, kytë ata është talur me figurën e deputetit, ka folur në mikrofonë, ka dëgjuar gjithë vagonat e kodionë. O, shumë mirë ka bërë, i thashë unë. Po si? Ore, ai shikyrë që folja i dha që me erdi djali më. Ai ka thënë për djali 4 vjeç timin, jo për mua. A pse për ty ka thënë sa politi? Po, më bëj edhe po. I shkriu Gjaku Leut. Kështu që kemi pasur një shoqëri shumë të mirë. Të pamte ai materiali në insert. Ai është ai materiali që i varur me këmbë. Me kokë poshtë. Me kokë poshtë e këmë përpjetë. Sa dubla ke bërë me atë material? A i ka bërë dubla nga ora 9 para dite dheri në 3 mbas dite. Dhe ka qenë një dit e të mërshme eftot me kishërën të borë të kura e brarit. Po varë deputetit, ti e deputetit pa varë apo i varë? Këte e tha një antari byros politike në atë kohë. Se ke qenë deputet edhe në atë kohë. Dhe më tha mua, tha... Ate këtu ti tha. Po ishtë antari byros politike? Urdoj, thashe. Nuk të vjen zorë të thaj, a i deklasuari për Pllumb Kullën. A i deklasuari tha, ka varu një deputet dhe një komunist, isha Hasan Bregu komunist. Tha, tërp të vim, tha mu. I thashe unë, më falë, shoku filan. Po unë për para që të bësha deputet, isha artist, thashe. Isha i varu. Po, edhe unë s'jam shkëputur nga skena, po. Po artisti bërë dhe deputet dhe Fshesa Gji, edhe hero, e të gjitha i bërë artisti. Pra ndaj, thash, mua po të më pyesin, unë e le deputetin, thash, po artin nuk e le do t'i, thash.
Iko, iko, na mush më të thaj. Mirë, Kosta, ndërkohë, nuk ka qenë vetëm ai një ndër momentet që ne pam pak më parë, pasi për luftarin kemi përgatitur një insert të tërë më vete me disa momente brillante të karrierës tënde. E ndjekim. Faleminderit. Guarnizione testata. Quinto 32. Tubo già fisso, né? Due. Cioè. Eugenio, si mu gjeve sot, mire? E la gjeve, tje. Ato e fletyre se daljet, mire ke? Ja, një minutë sa të mbarojnë që këtu. Vazhdo ti, Gjan, vazhdo. Se po bisedoja mbërëm me drejtorin, po pinim nga një gotra ki në shpine ti. Mbërëm? E, mbërëm, mbërëm. Shpine drejtorite? E, po shpine drejtorite, se shdo të 3-4 ditë në thret pa tjetër mua. Qa nalte nërmaris me mua. Që jam muni që opshe vrefarti, po... Qa opshe lazi? E, di që ka mirë me mua, jo. Ja, dhe atë alin time? Aha, jes olla, rotull e rotull, që... Po pëse rotull, po ke një moj e gjusin, po jas jel rotull. Po i thosë e të so për të shkretin. Po ka ndërmend të qoj dhe një fund problemin e lëvizis brenda për brenda ndërmarjes, si mba shkollës. A ma ndjel se amra mua në nazi. Do me lëvizin nga magazina dhe pse? Se s'ka marrë shkollën e mes me ekonomike, po vetëm gjimnazin. Po kësaj që thua ti? I do magazinjerët me kulturë profesionale, Zeno... Po mane, lasi hu pa kulturë që kanë fare? Jor, jo, për kulturë ti? Po dokumenti shkollës, dokumente, Gjan? Njëk me zë gjuminatën për ati qenë shkollë ekonomike. Por jori, mos e mërzit, le që bisedova në brem me drejtorin, unë e bisedova. E më qafshe. I thash, drejtorit, që Zeno në kemi të mirë, i thash. E që mirë zeza rotull, ja paske të thërë. Po duhet nga magazinë e Zenon, se vuan nga mezi. E, ja dhe kjo rotull e që. E, u shtremuan puni, kam thënë. Prapë rotull i paske të thërë, no. Po rritën që kështremër si të kam porositur unë, po, ha? U di që nuk e shikonti si jam bërë si pikë pyetje unë. A, më të lomë. Ashtu, sa ty kape mu, u shtremuan puni, them. Po, he, lazi. Por da. U të me roga gruan dhe kalamajtore. Që bë Po më së mërzit, i më së mërzit, i më së mërzit. Nuk e mirë do të me mentore lazi sa shumë me ndua këtë të shkretë në magazin. Gjithë ditë në qiri në kamiri, si nusës me tela. I shikoj këto malra të radhitura njëra me tjetër dhe kur me ndoj që do me lëvizin nga magazina për atë palo kulturë. O, me kulturë që me bërë, që me bërë. Ju për gjithë tjetër e lazi. Të më beso që... Po jo më jo, të besoj si nuk besoj. Le që do t'a bisedoj prap me drejtorin onë. A mi qapsh? Pa, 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 pa. A të keke? Në shkoj sot në shpi, do pi një godraki me drejtorin. A të keke, me lazi. Pa që ishë në raki se solet ja, po? O më ngrenë të mortja mua e lazi. O më ngrenë të mortja mua, pa nuk e kam mendje në vendun e lazi, jo. Me e lazi, me, ja, kërë. Nga jo e para është, he? O, i edhe ti e lazi, e para e dyta, po unë njëra ti kam e një parku eshe. I kam, se s'kam bërë fare gjem nga reparti. I kam, i rëpashim. Le që na... Në shko, po vi po e ma më vonu. Po vi po, po vi më vonu, pra. Hajde, Gjan, hajde. A pa të më bëj pun ku shë Gjan, re. Kam frikë si kjoj lazi për më adresë. Da mi gjanë e rakisë më tha. Do t'i themë sot, do t'i themë nesër drejtorit. U, drejtorit. E, Ozen, si vjetë me shumë? Një, bërë në shumë, të shumë. E, si ke punë dhe magazinës? Ja, si që shikon shumë, drejtorit. E, bukur, bukur, e, në regu. Pastërtia, sistemimi, etiketat, materialet të vëndosën për afte, më përqenë të kënaqet syri. E, po, shoku drejtor. Dijo, Zeno, ne si drejtori kemi vendosur... Po, shoku drejtor, do më prisit dhe rejshtator mua. Dhe rejshtator? E, përse? Do të futem shkollës mes me ekonomike pas këputi nga magazina, nga puna dhe shatë të shatë. Mora, po, unë mesa e ditje ke maru një shkollë mes me për. Do bëjnë ekonomiku natën,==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 �░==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 
për kulturë profesionale. Për kulturë? Po. Po sa vjeç vajtë ti zënë? 50 rumullak. A, po pritë edhe cati se ke kohë. Po. More zënë. Ure. More nuk të shoh mirë, unë vërtet nuk të shoh mirë. Po unë shoku drejtor. Unë të kemi punojë të mirë, more zënë. Të urtë, të sjellshëm, të gjithë të duam. Edi. Po ty se çka shkrepu këto kohë të fundit? Unë ka thënë Lazi mbrëm shoku drejtor. Lazi? Po. Mbrëm. Me. Në 12 natës? Po. Nuk thesha nga shërbimi? Jo! O me gretë mort jam mua. Lazi, Lazi, jo me apo jo. Se po më thonë me bram drejtori se në... Po pili me i gotra kejnë në shpinë tine. Me drejtori, në? A, po. Me drejtori, në shoku drejtori. Me drejtori. Me mua? Jo, jo. Kam drejtor tjetër unë. O, na dole se paske dy drejtora. Cili është ai tjetëri? Drejtori në djalit. Që kam klasën e dytë filore. Pse me drejtorin e shkollës djalit që janë hanët e mia ti? Po çfarë le drejtor nuk e shkoj. Ilazi ke filluar të mirësh me pelivallëqe. Dhe ja ke varë punën fare. Dëgjonë? Lëmsh ti ke bërë punë atje repart. Do vjen keq. Po nejse. A ditën? Si rron ditë ditë mirë ditën. Dali ku do vesh ti? Ço ha dekto? Ço? Ojë. Më lehera ato zemën, se po më zjen koka, po më nëzjer, ty po më nëzjer. Ti bën si bën dhe drejtohesh. Aaaa! Ja, e thalë, po që të bëj unë? Nuk drejtohem, do të me dëshi. A jesh të mëruare, zemën, jesh të mëruare? E kam nga kultura profesionale, e shëku drejtor. Dhe pas ti, Sergej, vërtet emocionues, si dhe të tjerët më përpara, për të cilët ne kemi përgatitur për gjithë ftuarit sot. Unë ndodhem këtu me Kostën. Kosta, si po ndihesh sot si prezantues i emisionit 180 gradë? Afërteje? Po edhe afërmi, po edhe si prezantues. I kishim harruar, shqyqyr që ne i kujtu, sa njëra i nuk e shef që jemi shumë të emocionum, akoma nuk kemi hynë linjë, ti ja ke morë dorën, pa. Ne jemi kështu, se duhet me i bërë gjëna të manë, se në kështu në njofi njerëzit. Mua në fakt sot më shumë për më përqen të digjoj dhe të shioj se sa të prezentoj. Kështu që, kush është kolegu i radhës? E atje. Këtu, këtu, shif tu, shif. Ura. Si ke qenë? Mirë fërnit. Mirë, gëzuar. Gëzuar. Rema i gëzuar. Gëzuar. Kosa pasër klasishë. Falim dhe shumë digital, betë, roft. Në këshilon më përderë, që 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 në atë kujtutu. Falim dhe, zuar, zuar. Urdo, Kosta. Këta të kujtojnë 12 muaj, së të kujtojnë asë 3 muaj. Urdo, Kosta. 12 mujori. Rema i vogël, pa i madhë në humor. He? Zdu të përsis luftajnë, po të imi mirë me shokë shumë. Kam pas fatin, kam pas të mëdhet për para. Po. Ato të mëdhet, i kom njetë mëra po unë, nga i gjopër e tyre kam suatë. Da emër? E, me Gjergj Glashin, me Haji Rama, Rizor, Fadil Hasa, Ishe Stari, Roland Kosha, Sandro Pepa, gjithë të aktorë, Ramazan Njala, Spiro Strati. Shumë që të mësosh këtë që... Shumë mirë. Pasta një gjo, kur bjetë tokë pilore, dhe pilë shë vetë. A, o thëse do rritësht, dhe thëse do pilësht. Do thëse do rritësht, e. Si e me shnetë? Mirë për mirë. Mirë këtë që? Mirë shumë. Ja shnë shi që i këshu? Ja, kameratësht. Këra, ha? Kameratë, ja dhe Liliana thëtë kamerare. E ka ngër gruje, po. O shnë sh gruje, e. Ja ke dhonë shnetin grusës, si të më thëmë. Ka morë shnetin, ka morë diabetin. Po kujtese, po të njënë, se nga gruja... E di... Sa herë të bite telefoni... Dë pysë... Jo, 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 sa herë të bite telefoni që e hapqe... Që të thëshim ne kush është... Penalti. Penalti. Gruja, thëmë. Sa e që bite gruja, penalti. Penalti, thëmë. E ka sigur kërë. E ka fru gruja. Mire, ma në thua e në një nga rolet e tua më të mira. Po, dhe kam pasu, po unë që majmë... që më ka ngele është ajo Vathja, me Fadil Hasër. Ajo... Do nga bësh një fragment të vogël? Se bëjt do të shi, se smora ato... Që pa dojë? Jo, jo, jo. Ajo, në buhe. Jo se,
Si bëjshon ato, bëjshon rolin edhe ato 4 vjetë ke Gabi, s'kom bleja si gjo. Ska ka lëshin, mi pëshin balek, mere. Mere, ke Gabi. Se në knaqin me këte skejnë, ej. I ke bo reklama. Reklama, po ke Gabi parë, s'ashtë po Gabi. Po, vathën ka pasë rëni. Ndërë me fadilasë, me... Një gjo që ke fillu me u plakë, i e këte mos më shqit me në... Pse kënë jetut pa ty? Jo, e ku fillo pleqnije, brate? Jo, e ku fillo pleqnije, ku fillo? Këte e ko me urdhë, ka thonë gruje, vetëm kosë të shqipë. Ku fillo pleqnije, thash? Pleqnije, ah, po. Ha, dhe flasim edhe për ju, po si jeni? Si duke shqipë? Urdhë. Me qënë se dollëm prap të gradëm. Sa kurioze e me dhe Jonida dhe kjo, mëse qa kje? Gruje forse mëve. Po, a kjo sosht asë i bukur, shi qa kjo që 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 Atërë, në shumë nga rolet tuaj, kemi parë femra në masë. Qërë mëndimi keni për këto femra dhe sotme? Gocat e sotme, moderne. Do më thaj e ka për vetën. Ja, do më tim dhe unë për shumë. Për shemë, pytje parë, së më rëdhifti? Jo, këtu është ngrotë. Këtu është ngrotë. Unë shokë të di, unë shokë të ngorë. Ngorë dhe këtopë. E, gjdo kohë ka vetën. Edhe ato tonët për para kanë qenë buke shumë. Mërthyme dhe i këtu, për ishën të zeshme. Vëdhëm se s'kam vujt nga bajamet. Ju vull nga bajamet, ja. Qik. E qik, e për shepra. Bukuria do sakrifita. Bukuria do sakrifita. Vëdhëm se bukuria vjen të përrugurru. Shumë falim dërë. E boni pytje në gocët, e shi ne jo ti për ne kolegët në njëjarje, në histori. Një njëjarje vogë, një njëjarje vogë, kam për Fadilasën. Po, e përshnesim Fadilin se... E përshnesim. Në do të rëgjitja se... Unë kam makinë, me Fadilin shkëm në Elbasan. Marë unë shfaqën, marëm ato shkishën për të marë. I thash Fadilin të ikim, ta Fadilin hamë e dreke, po mi me hamë. A i zoti lokalin e mali për drek, që të pini, ta Fadilin unë përpi i birë. Po t'i rrëme, dhe shpa moj dober aki. Mirë. E pive dobin, a i birë. Fadilin thë, pa i pi i birën, në pije, Fadilin. Edhe unë përmoj dopin, dy dopin. Fadilin edhe një pak thë, e, ti dy dopin në dy birë, thë. I edhe me makinë, ku shko? Dhe shkojmë shmi sonë. I thash Fadilin mësë mëzit, thësh. I ke pa lamit, e ke një gjë lamit, po, kur ka karambol, ka vdek një shofer, thësh. Pasagjeri, ha. Mirë, Kosa, si thuat, ndjekim edhe materialin për katës të Remës me disa momente shumë specifike dhe shumë interesante. Shpia pamisiste këtu, legët me lopatme. Ha, një gjomë, si thu, japim i 100.000 lek, do në ashofi zoti. Mirë jeti. T'japë? Jeti. Mirë. Në këtu! Jo nga të trejet, pa të të vjetë të fare. Mirë, mo, mirë. Ska nga da? Qova Falkan me Garingjen, për s'kisht ardhë. Qo i eri zaurëne, se e shetan, apo që i bebetan. Jo, mo, jo. E, që do janë ka që i jemi? Po pi për shofinin. A, ma së boni më rakë thuj, finë forë dhe sone. Ka shku ne i piqëru gjonë me tonë, taj soni. E, në gjove? Jo, mo jo, vate, afrojnë qikë, mos ma me për tërësë. Që gjë, hajnë? Mu dhe buri ti nga ka lenë zemër me odhoni 100.000 lekë. Të thamë i sa ju me në gjove për kada mojtë. Gjithë të lekë për nemi? Po. Kotë të shikoti ma? Po. Flore, të rovë buri, të rovë quni, mos pash i keqë, në vetën duj. Flore, mos është pash i në gome të makinës i shalla. Po, te me thuja të. E, buco, ja dhash dhe u gëzuar shumë. Shqyqyr, në anë e veshët rahat. Hajde, të flesht e lodhë. Ike, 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 se kam halë shqyqyri duen, flimë dhe. Kam ka për gjumë. Gjithë për një këtë të shikoti ma. 100.000 lirë. Aqë ko për t'i bojë supiz ati loku tërë. Ko për t'a habis fare. Vathe. Vathe mi dritsh! Erdo më shpirë t'i erdo? Pa pire pra dajrën, pire dajrën! Aha, s'ku në dajrën. Pse? E ka zonë parja. Që parë është, lodimi? Buqi, buqi. Në dha lekë, me rëgullu ka lemojtë, tha. Hikë mi bërë lagje. Për ku këtë atë? Më bërë, qare burri është, pa qare. Sa lekë janë? 100.000.
100.000 lekë. 100.000 lekë për ti. Për kohë buçi. Faleminderit robo. Po, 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 po. Çoso. E pamte. Ditën e vjetë do bëjmë garinë që sunet. Çiçe, çiçe, çiçe. Ne kemi zonë fiume, bëjmë garinë çeso. Mirë, mirë, bërtëm gofë. Në rregull. Ka parë plot këtu. I bëjmë të dy jone. 15.000 bëjmë ezarën sunet. Çfarë interesim nga rrove? 15.000 më të gozën, 15.000 bëjmë çorin sunet. Çiçe, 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 çiçe. Çfarë toka gozën me 15.000 lekë? Vetëm paja, ku se lek do. Shtu, ha? E, pra? Mirë, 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 se regullem në rëshë. Mi hisht të faqimar dërgjë zjatë, më shkepë sotë për më rëgjë. Mi regullë një, mi regullë të njërë, më se në rëmë. 100.000 lek të vi? 100.000 lek. Qa vetëm, ja, mesër, mesë. Në këte ne do t'i blejmë fustan për qonin. Qyqe, qyqe. Fustan për gozën, pra zanë? Fustan për qonin e pra, se do t'a bënë synet. Mirë, fustan për si në të lik për qonin këtë pizgët. E me pra? Mi po dalaqe, të në moli qonin në infekcion e të në ngelli beqar. E si me të ka qoni beqar për qik infekcion në? Rrini, të dalaqe, më në gojës, si gjoti. Vek dhe burrit është delikatër. Në gjonu se ti ma shumë. Kujem, kujem, kujem shumë. Ja, 7.000 lek i blenë gocës bikurina. Bikurina? E me vizë, e me bëjnë. E për gati gofën më, me vese me gjithë, që bikurin me shtotimi. Më pra ashtu më përmesh me grash, këmi ishka në tjere. Bjankerina me të hektë mortja, Bjankerina. Po pëse më këthu, me duina këtu, brek mi thuj. E më pra mon, mon, e, se e menë që gjithi më dryqë. Po për me një italianë, mi për të vajqë, unë, se e më pratë më italiani, zoti Bërzulok, unë i përgjishëm, prusent italiano. Jo, e lëmë pra, 7.000 lek, i bjen brek. Qido gjithëtare, qido gjithëtare. Gosa 70.000 lek. Gjithëta 70.000 lek. Në gjotin, në gjotin, në gjotin. Gjithëmonë kemë su prej me e ti. Mëj menqin, mëj, mëj. I di një ma shumë si ti. Qumët që bëhen synet, e në gosët që martohen, s'ka nevoj për ata. S'ka nevoj për gjabuti. Mirë, mirë, mirë. Qërë për vete? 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 I e knoqme? Që të mbjesh mërë? Pus me takëve? Laka, dëmë për shefinë. Po fullë në shpilë të fullë! A më në të keqë. Për kokën të të fullë! Dëmë besh i palë ashtu mërë. Që e këto? Streqe. Jena të streqe në? Jena të që gjesin kofën selamet. Eee? Të pas ka morë mëllë i për maternitet të duke. Që më gjeni dhe të duke? Po unë gjeshë kënë me i kam rështu pak e shë të dimi. Veshët i esojmi? A, ty zu pensione më të rritë, më se të shkutat më se ta. Ja, me të lek, blejme të bërgjinë se për qunat, ka 8.000 lek, bëjnë 20.000 lek. Dekord jam, po. Se me sa qune pas kemi nek shumë? 5 qune, pra. Ku jënë pjesmi? Garinjë. Po. Falkar. Po. Bebeta. Po. Tajsoni. Tajsoni, edhe i funit Romario. Dhe të hekt mordja. Romario është në rijes. Rëgjitit me kryshtonë, duke 100.000 lek të siqë qënë këtu të dy të bashkë, ne dëshkim të qënë këtu qënë, bëjmë një bufej italiane e bëjmë shpinë ekspozitë. Qëq, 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 bufej. Se? Unë thëmë mërtëm gosën, kësën... Po që për gosën, unë thëmë qunin. Një gjëto, qunin petë, dhëndin s'petë. Shtu, ha? Atëherë kërë bëjmë qunin, pa bëjmë me dhëndrin pra. Si bësh dhëndin të me? Dhëndin ka bojë, do me lo për kjo fare. Unë përthem, dhe në shpetë për qunë në shë shpi, se përdem kokë në nëpër në përgjishtë. Për qunë, ku të bëjmë, ku të bëjmë unë? A të keqenë si, unë thëmë atëm gosën. Unë thëmë qunim. Unë thëmë gosën. Unë thëmë qunim, përthëmë. Unë thëmë gosën, mëse zja. Unë thëmë qunim, si unë zja. Unë thëmë gosën. Me dhe me gosën, përthëmë. Me dhe me që pas për prishtë një njërë, më bëdo ma që që qekë, unë për të mështë ka prishtë një njërë. E në shketi për jo, merë njërë dajë se nuk e këtë një smirë punë. Nuk përra dajë, jo. Pse? Se shë parja. E, ke drejti, ku hy parja, s'pun në dajë. Ashtu? Po mirë mja, në një mojë kushnetë të dyve kur u martume. Ja. E në synet, në forësët e mjëjmë, bu. Nuk di gjo. E regullim punë. Apo po ndesh. Ku po shko? Thuj për kokt i Zarrës nuk e nga lek me dorë. Për kokt i Zarrës nuk e nga as lek me dorë. Në rregull? Në rregull. E rregullon këtë punë. Ku po shko? Unë do shkoj tash vetë ke buçi. Lako. Rriba tani më duhet të zgjas pastaj lëmo këto se në gjë më halka. Më duhet të patë të kushtoni vet. Lako. Më ne pra mama ti më duhet. Më duhet më duhet patë. Kështu atë. Ti çfarë të lëkë na? Ti do
gojë, fërë e bujë, fërë gojë! E kjo të njëke lëgë. O, zoti buqë! O, zoti buqë! Orna! O, Borziloku! A më Borziloku se ke punë? Ma lëroj qik dajven, e? Si të lëroj? Hiqik, meri paret! Pse? Se du me kënë umër vlaj dashën! Meri paret! Ma e mirë! Ma meri më vla paret pëtëm! Meri! Merë gjithë, ashtu. Gjithë, në regull jemi. Po në të edhash me gjithë shpirt, po kush me gjithë zemë. Kush po thot jo? Kush po thot jo, më vla? 10 herë faleminderit që mi dhe, 100 herë faleminderit që mi more. Inë në regull bashkë. Një shumë i leqëm fare. E! Shqyrë bante, baba e pepe, o Do vi shtash plan ti apo debish dajve? Jo, mos e jeva.